Denis. Qyrët mi kom qenë shumë lëftarak. Edhe kom qefë mi sfidu sanet. Edhe qa jam karpun që të ku jam sët. Edhe mi ju të regu krejve se njëri nuk va mu dërzukur. Pa fërësesh jetës që ndodhë për shambull një sfid. Sfida ka pos, normal e ja kuptuat se menaxhim të trupit është ma problem, po unë e kom qenë shumë i fëqeshëm, vetë vetë më spori, kom pos besim, edhe një kim dërzukar. Unë e vesh një 20 sekunde. 5 subat e para ma të lita. A des një kronë. Kronometrin e ka morullti. Jënë të veni. Edhe revullja. Marë pjesë do me thonë gjithmonë, me atlet regull, jam mesin e fitosve, herë të pojnë, herë të dytin, herë të rejtin. Pjesën e lidhjes patika. Na shkojmë për medalje, por zona medaljeve dim që në atletika është e vështirë, sepse nuk ka ndarje tjera, kime garu gjithë atlet bashkë e gjithë bota me një disiplinë. On your marks. Medalja më e mirë për grevistin edhe për Komitetin Paralimpik, por edhe për qytetarët e Republikës Kosovës është bartja flamurit, brohritja për të dhe motivi që do ta përcjellë një inspirim për gjithë personat me aftësi të kufizuar në Kosovë. Unë e ato shkaj për vend porë, pas fore. E ato nuk i ditë, a janë forë gorë shumë e madhe, nuk i ditë edhe shkëm puna fotit. Unë e kam e dhonë dhejnë maksimum. Ato që kom dhonë është dhe kur dhe i sëtë, që ato kam e dhonë. Edhe këshu më fond që shpëdelë. Kërë në të gurit.